7 gjërat që Zoti urren. E para ishte syt murravec ose syt krenar. E dyta është një gjuhë gënjeshtare, një gjuhë që mashtron. Në kontekstin e fjalëve të urta, fraza gjuhë gënjeshtare është përdorur shpesh për profetët, të cilët tregojnë një realitet të rrem për Perëndin, është përdorur për njerëzit që mashtrojnë, që gënjejnë, që tradhtojnë të tjerët, është përdorur gjithashtu për njerëz që thonë gjëra që nuk janë në përputhje me realitetin. Në fakt, një fjalë tjetër e urtë në Bibël thotë, kush gënjen i urren të gënjërit e vet, fjalët lajkëtare përgatisin rrëzimin. Me fjalë të tjera, ai që gënjen nuk e bën këtë sepse ky është thjesht një sport, por e bën sepse ka për synim që të hedh poshtë dikë tjetër, që të mashtrojë dikë tjetër, që të shkatrojë dikë tjetër, që të sjellë rrëzimin, shkatrimin e dikujt tjetër. Ndoshta në fakt në kontekst kjo fjalë e urtë thekson edhe idenë që personi që gënjen mund të shkatrohet. Por gjithsesi, ajo që është e sigurt është që gënjeshtra është rezultat i faktit që ti do të shkatrosh dikë tjetër. Dhe Zoti nuk e pëlqen fare punën që bëjmë për të shkatruar të tjerët. Njerëzit janë krijesë e Perëndisë dhe ai do që të nderojmë ashtu siç i do dhe i nderon ai, dhe jo t'i shkatrojmë duke gënjur për ta.